Nar von Suarek për festivalin ditën e dytë karnevalit të Golden Eaglet, po ardhëm 2 orë me vonesë. Gjithçysh rrenin në rrjedha. Me vonesë po harë dhe orë. Me, a përshem, ma ka pianisi edhe njerë, a përshem, me njerë. Këto mytën të gabu edhe prapë, a përshem që shëprejnë, unë si prej, kështë që unë e meritaj një follow, një like, një share. Kena orë 2 orë me vonesë, ollëm me njonim prej kafeve këtu në Suarek, edhe thasht përësitit të provoj Golden Eagle, po për pres thasht me morë Golden Eagle në kafeq, për mua shumë interesant, për njerën si jetuin këtu në ashtas është interesant, po këto nuk mujna me paramenu të dodhë në Prishtinë për shambull, me përësit Golden Eagle, me to veç është e qëtëqme edhe me përësit, që zdohet me konë, po a keni përësit në jarë Golden Eagle me nej kafeq? A ishe një që ditë shumë? Jo njëre, se mund pihe. Si e që përësit Golden Eagle, të qysh, së një thu. Po me nej, të qysh, si shkon, heqë bërë në regull, nëse ti pin e merë Golden Eagle-in pej marketit shqitore, shkon shpipin, pëse s'po bëj kanë kafeq? Puna e fontës, Golden Eagle-et e qëtyn e pijeve që jënë pak si tabu në Prishtinë është, krejt ndërlidhen me kryeqytet, a i bjen që na jena ma të kompleksavt. A nashta duhet mu shtrajtu Golden Eagle për me marrë vlerën e merituar? Prodhimet vendore të na nuk përkrahen sa duhet, nuk është qështja tani ma kompleksitetit. Po kur të menoj shta një birra peja përkrahet bre, peja në kena gjitha. Jo, nuk menoj që pa të bëjmë përkrahen, se dhe Golden Eagle dhije që në Kosovë nështë. E ku është problemi, pëse s'mujna nënë ka fiqa me përësit Golden Eagle? Unë menaj që ka diçka shto që e bojkotojnë qëllim shumë Golden Eagle, dhe me thonë ka fiqa në Prishtinë veçanti. Në Prishtinë nuk e ki asë një ka fiqa. O për që parë arsye, ku është kontenti për motive? Pse e bojkotojnë Golden Eagle? Kuj di, nështë ta menaj. Jitë pak ma luksozë, ma shtrejt, a bedet. A ko të bëj me paketimin e Golden Eaglet, a ko të bëj me marketingon? Ko të bëj me qmimin që e ko pëndojon. Vëtë pëse është i lirë, po menaj që... Mendoj që kja është. Po edhe, kur të menaj që birra peja, është ko gja e lirë. Let's make Golden Eagle cool. A mujna me bo që të sanë, që ardhë dhe Golden Eagle. Ida e Rodhës është me shku në Prishtinë dhe me përësit Golden Eagle dhe me i morë një tri kamera dhe me i ka për reagimet e njerëzve kur përësitëm Golden Eagle edhe të kamarierit edhe veç me këqyrë si eksperiment social që shpo... Më falë brimat ka fiqa Prishtinës Golden Eagle. Po nuk ka, nuk ka. Po veç... Se në ka fiqat më hollës ka, ma në ta pak më në shirë. A ka të më hollës, ha? Se di nuk shkojnë kafeqa, s'kom kafeqë ma u. Okej, më rafa me është skena ku kom më majtë koncerti sonë dhe i dita e dyte karnevalit Golden Eaglet, po masi e patëm qatë diskutim me Mirandën, Leonorën dhe Besartën, tash ma shtenë në kry po du me pytë dikom për përgjecve, prej marketingot, sigurisht e gjejnë atë, pëse s'ka Golden Eagle në Prishtinë, pëse s'mujna me përësit. Qa, ej! Qërë e Fisniko? Fisnik! Ej, Fise! Që kemi? Qa pune? Që shpo kalën? Se e patëm një diskutim pak ma herët me kolegë edhe kem më dyshje pëse nuk mujna me përësit Golden Eagle në Prishtinë. Nuk e besoj që s'mujna me gjithë Golden Eagle. Marketa mujna me gjithë, po në shumicën e kafiqave kur rina na njetën urbane, do me thonë, në qendër qytetit nuk ka Golden Eagle. Varet, në disa pika jemi prezent, disa tjera ende s'kena mujtë me... A jeni prezent në disa pika? Në cilat grafica për shambull? Janë disa grafica në është nuk janë meri në mirët madhe, okay. Për arsye se të këto grafica të mdo dhe investimet janë atë mdoja. Okej, okay. Do me thonë, ko ka qështja që jo dëni me pagu për me shti produktin kafeq, apo? Ose në diskotek? Po, duhet me sponsorizu në. Duhet me sponsorizu, okej? Okay. Duhet me konë sponsorat. E, jo, për momentin nuk e kene atë qëllim, do me thonë, me shti... Nuk e kem për momentin, po s'do thot që s'kena me pasë në tarmën. Gradualisht jemi duke shpërndo në gjitha pikat. Besoj që shumë shpejt kena me qenë prezent gjitha pikat në Prishtinë. Okej, okay, faleminderit shumë Fis, do me thonë, koka... Nuk koka part of some big flood, që shë menum, na se...
tune ai dhatë në kafec, janë nisu me ndërtu teori konspirative, mirë po krejt kokat e investimi. Do me dhonë, du të me investu ma shumë, me shtinë për kafiqat që janë ma trending në shtak, që i frekuentojnë as vëtë në Prishtinë, për me inkorporu produktin e tyne, kështu që e sëqarum, qëto që Eleonora atje e Miranda ato orë, hajde t'ju kalzojnë atash. Adin pëse s'pe bekan Golden Eagle-en, adin pëse s'kop Golden Eagle në Prishtinë. Se po do kam me sponsorizu ma shumë, do me thonë nëse dojnë me shtinë kafisa që jenë ma trending, këtë djali, fisi, i marketingot, i Golden Eagle-et, në fa që ndiso kafisa kesh në Prishtinë. Amo, qëto që jenë pak ma në qender, që jenë ma me renome, nuk kesh përshkak se do të me investu ma shumë. Po get koka trip që do të me jep pare për me shti produktin. Tha në të ardhmen, tha nuk do me thonë që nuk kena me morë ma seriosisht, apo që ashtu diçka. A ban mi-a bani pyte un kolega san? Ja, ku shko? Qish mi po pitra mi i ve 6.000? E, këto keni me mësun videot e ardhshme, që aty e kom qëllimin, me ju jep sa ma shumë informacion financiare dhe me ju me u eduku edhe on bash me juve financiarisht, nuk jam materialist, jam mes spiritualistit edhe materialistit, po dorën zamër let's be real, edhe parja është shumë rëndësishme, nuk është sani kryesor në bot, po është mesin e saneve ma kryesore.